Një shtëpi është të djegur duke marrë jetën çifte të bashkëshortëve Petri dhe Davandoj, përkatësisht 40 dhe 35 vjeç. Ngjarja rënd ndodhi në lagjen Vashënkoll të fshatit Breg, në njësinë administrative të Rapës në Puk. Ka qenë ora 2 e mëngjesit të kësaj hëne, kur flakët janë shfaqur në katën e dytë të banesës, që jetonin dy viktimat, së bashku me fëmijët dhe prindrit e moshuar. Dëmtime të lehta kanë pësuar edhe 4 fëmijët e tyre, të cilët janë hedhur nga dritarja katit të dytë. Fëmijët më i madhi 12 vjeç kanë arritur të shpëtojnë mrekullisht nga flakët, gjyshen e moshuar, e cila ishte paralizuar dhe nuk ishte mundësi të ecte. Katër fëmijët morën mjekim të shpejtë dhe më pas janë strehuar tek të afërmit e nënës. Alarmin për zjarrin e ka dhënë i zoti shtëpisë Pal Gjoni, i cili kishte dëgjuar zhurmën e tjegullave. 82 vjeçari me bashkëshorten e paralizuar po flinin po ashtu në katën e dytë të banesës, ndërsa fatmirësisht kanë arritur të dalin pa dëmtime. Trupat e pajet të Petrit dhe Davandojt u gjetën pranë njëri tjetrit të kësa kishin të duar të dilni nga dhoma. Forca zjarfikse të Pukës dhe fusharësit kërkuan rreth 2 orë për gjetjen e trupave në mbetje të zjarrit. Policia dhe grupi hetimor po punojnë intensivisht për zbardhjen e rrethanave. Ndërkohë bashkia Puk ka ofruar mbështetjen e saj ndaj familjes për të përballuar dhimbjen e madhe, si dhe për ndërtimin e banesës. Kreu i bashkisë Gjon Gjonaj ka urdhëruar që shpenzimet e ceremonisë mortore për dy bashkëshortet të mbulohen nga ana e bashkisë, ndërkohë që është kërkuar për kujdesje shëndetësore për dy të moshuarit pasi kanë probleme kronike, çfarë në këtë momente e bën të domosdoshme për kujdesjen ndaj tyre. Ndihmë i është kërkuar të gjithë komunitetit të Pukës.